Tha që keni shkumar me votu dikun edhe keni has me një emër të një familjari të juj që ka ndru jetë ka vdekur. Po, është e vërtetë. Ka në emrin e kujt e keni gjithë? E keni gjithë, Shaib Rabelin, është në emë shkru. Shaib, qka e keni Shaibin? Shaibin e kam gjallë të juqës. Ka vdekë në vitin 96. 1996? Po. Edhe e interesu me I pytë se qysh është e mundur? Po, une kesh interesu me I pyta, atë më tamë që ka mujtë me shumën shumë me ik një rubrika, që shumë tonë ajo, një ma nalë, një ma poshtë, apo vëtonë, së dhe shta me bonë qatë, o bo panik atë, me gjithë se mësë po më interesan vota ku ka shtu, po po më interesan a vërgja me ditë pëse po bohën të toka manipulime shështu.